Në Shkodër e sollën ankesat për mbi faturimet energjisë elektrike që prej javësh janë kthyer në shqetësimin kryesor të qindra familjeve. Drejtori OSHE Adrian Çela që në përballjen e parë të sportelit të filialit Verior u ndesh me qytetarët, të cilët ankohen për situatën e krijuar e ku vetëm zgjidhje nuk kanë arritur që të gjejnë. Në Shkodër e sollën ankesat për mbi faturimet të energjisë elektrike që prej javësh janë kthyer në shqetësimin kryesor të qindra familjeve. Drejtori OSHE Adrian Çela, që në përballjen e parë në sportelet e filialit Verior u ndesh me qytetarët që ankohen për situatën e krijuar, e ku vetëm zgjidhje nuk kanë arritur të gjejnë. Por për mediat, numri 1 i OSHE, këto raste i quajti minimale në raport me numrin e abonentëve që ka Shkodra, ku nga 70.000 të tillë janë rreth 2600 ankimime në 4 muajt e fundit për keq faturime. A i paralajmërojnë ndushkim për përgjegjësit. Ne kemi afate për t'i dhënë zgjidhje dhe përgjigje ankimimeve. Brenda atyre afatave ne do të jam përgjigje gjatë këtij procesi. Kur ne zbulojmë dhe shkaktarët, sepse thash, jo të gjitha ankimimet janë të vërteta, pra kanë të drejtë, ne kemi marrë masa dhe do vazhdojmë të marrim masa. Thash, jo vetëm largim nga puna, po edhe në ndjekje penale. Qytetarët dhe pas largimit të drejtuesve të përgjithshëm të OSHE-s vijuan të parashtrojnë ankesat e tyre për faturat e fryrat e energjisë.